Don hapni atë akademin që thatë. Neve kemi lerë për të vuajtur, thuaj. Populli shqiptar, kur ka patur një kokë fëmi? Sa kohë keni juve që mereni? Po kam ca moj, kam ja, që kur kam qenë ja, 14-15 vjeç. Që 15 vjeç? Edhe kam fituar të ratë mirat e botës. I që gjera. Juve sa krerë keni tani? Uj, tani vajta 70 vjeç një që krerë kam, se sa që kam usit të mas, përbaloj do të më, ikën mosha. Më përpara keni pasur më shumë? Po keshim edhe si pas bënit moj vajtë, se mos ku e kemi këtë vënd tani. Këto i blej me 25.000 lek, një dynym. Mm-hmm. Hajde, të dele sapi, së të mbetet gjë për vete. Qumshin po 100.000 lek e kanë lënë këta. Së kemi... Nuk ju del. Së kemi as tavaneve, as dysheme me këtë qeveri. Mm-hmm. Pik. Të taklerë moj qikër. Edhe kjo që të grënë, të tëra u grënë, të tëra u varë në stratosferë. Bëjnë domate 1.000 lek e gorica pikle atari që... Kjo që me 1.000 lek, po të me 1 kile, kjo që i shkon të tërë ditën. Në total, në muaj, sa jo shkon shpenzime të tuaja? Qëfar paguani dhe gjithë kohës? O motra, neve tani paguajmë këtë, si të thash, me 25 dynumi. Mm-hmm. Neve paguajmë të tërë misrin, se u hedhe misrin, se pa misrë e pa barë të thatë, këto nuk dalin, ja si ishë bërbëni. Ka patur lidhje të çmimeve këtyra gjatë kohëve të fundit? Po çka vajtë më këta zetorista dengun tani e bën me 9.000 e me 10.000 lek një deng na 4.000 ka qenë 5.000. Gati dyfishuar. Po dyfishuar të tëra. Ta. Misri ke me 220, 250 me 400 si vjet. Po. Çto më metet mua? Miru se jam pensionist. Ja, punoj për fëmijë se jam papunë. Po ti që ke 3-4 fëmi, për balonet kjo jetë, kjo punë. Shtu mu i pas të vëllaj, që s'kemi gjënë tërzineve në këtë. Juve, sa fëmi keni? Kam 4. 4 fëmi? Po. Në ndërkoha, ju dikmon një kush për i tyre, apo janë lërguar? Ata janë pa bukë për vetë tyre, ujë një moja ta mu i të pas, gjagjaj. Janë vetëm të madhin e kam në Italië dhe tretë të tjere të tu i kam. Ma një dy fëmi janë të tërë. Të theme ishte më thuash. Në kohë që është folur për sunën sonime, juve jenë registruar gjatë se kohë, si ka ja, proceduar? Ja, mora 1.000.000 lek në sunën sonime. Qëfar mund të bësh me? Ja, si vjetë viti parë në jetë ti me mora... Viti parë në sa vite total që jemi... Ja, bëne sa pështë të bu, që me në verin e që me sarin e që me... Me ramën e me tërë me shokë. Aq, ai, ja, ky, si vjetë viti pari ka marrë një jetime, subvencionime në shteti. Dhe këtu, ca muar, kuaj du se që ishë këpër që Italit? Nuk është se i marrën që të gjithë? Pas që i marrën të gjithë, më i vaj, jo, jo. Në për qëfar ishë fëtë zonë, më shumë të atë që marrë? Ja, më i bleva e qikë misër. Dhe të misëri? Po një kënë, shi tani, të fasë gjagji, një kënë talë misëri, i thonë 20.000 lek. 20 kënë talë, 800.000 lek. Ai që ishte sumën e mirë. 800 mora në fakt, jo 1.000, jo 1 milion. 800. 800 vallai. Se ko ju çoç marrën man, po ju se si ka rregullat këta. Sa për procesin e mbajtjes së deleve, sa ko ju merr, si procedohet, do nuk e di tani ishte edhe ky motiv tot, ka ndikuar. 24 orë për 24 jetë tek delja të pas të gjaxhi. Këtu rrit. Çfarë të thom, zanati më pëllikur, më i vështirë ky është. Po ku të vemi, ku të mytemi. E kemi tradit në fillimi, në babalarët. Ju nga jeni? U jam nga Lazarati. Nga Lazarati. Po. Mm-hmm. Edhe këtë pun kemi bërë të tërë fshatë yun me blektori meren, po pështro tani që u bërë shumica i, ku bërë fytë fshatë yun. U larguan. Jo se duhan të largonin, se që është a i do të lërë. Janë detyruar. Po ti dërgoj me vetëm shesëm qenjat, me se dele të ja këto dhënë të skardimit, ja i marrën të kasapet me 50-60.000 me të vjetra, kur doherë tani. Këta qenjat, si vjetë, shyqyr, e gritën qikë pas darin e qenjave. Po që jemi të pa kënaqur në qumë, si pa në qenjat jemi të kënaqur. Se, shtë të bëjmë, ja, me 5-6.000 lek, me 6.000 lek peshe gjallë, po mua më vjenë më i vajse mirë, e marrë këta qumshin me 1.000 lek. Nuk jam kundra,
ta marrë me 1000 lek. Po jepi edhe ati fshatarit apo ati qytetarit që merr. Jepi me 5000 kilen e djathit. Pse me 7000 e me 8000? Ata shikojnë leverdin e tyre, ndërkohë. 1 kile gjiston 2000 lek, thonë 1000 lek ti ke. Këtan vetëm interesi tyre. Ju harxojmë kaldan, thotë ju harxojmë, po pse u i varfrin? Nuk harxojmë me këto të dash, tu dalën këto sofisi. Po këtu me këto do të arruen tani, ja, më të lartë mali do vemi, shdo marëm atje, se këtë o të arruen se duan për të korëzët o rinsat, se tokën e kanë përvecuar ata, se na, e keshim na 6.000, bë 10.000, bën 15.000, si vjet me 25.000. Duke... është një tendencë akoma edhe në rritje. Po kjo, u, me këto, dhe duat të pak të pak të fare dy parcela. Po na 2 milion e gjysë, se na 100 strem, edhe 100-200, me 2 e gjysë i thonë 5 milion. Vetëm pusha, farë të bëshë. Ju e vetë, keni provuar të alini tashmë këtë? Ku të mytë të imi të alimë, pa mirë të alimë. Duan, u vjenë urinë fëmis në prapa e një prej mesave. Ja, me gjithë plakën, vetë i dytë jam këtu, ri këtu. Vjen dhe bashkë kërinë? Me kohë t'i dimonë, se do ja shkojmë në qik i mjelëm, se kemi shitur qenjat. Ja të qik e shpjemi në shpje, bëjmë në qik djasë për vete, se kalabalëk jemi. Djemë t'janë të ndarë, janë në shpjit të tyre të tre, edhe vajza pashtu katër. Jemi katër familje me këto qarë do bëshë. Gam gjezi në rëndarë, vetëm e këto. Ku du veqë, i halej vetëm, vanë vënd të botës, gjenë belanë. Bëshaj se si ti u të tërë njësoj, jemi më vajzë. Me gjitha të gjatë viteve të fundit të pak të mërkesit e të rrimve, njësa janë lërguar dhe tjerë ka një qërdorë për fojë se fare nga bjëtërje dhe nga... Si do njeri këto më i vajzë? Si do jo se si duen? Po e shonë që se liberdisët. Njësa të kalonë të moshën dhe në fakt duke si ku për humbet fare kjo pjesë e bujësis. Po, për të mërë. A do të ketë më shumë investime. Na filimi këtu, vetëm në këtë fshat, që jam në dropu dhe kam marrë me në Askov, e kam marrë me qira këtë tokë këtu që e pëguaj, qenë 2.000 krer aty. Ta një që kam betu, një kope, është një 300 krer ajo edhe 100, 400, 500 krer që kam beti në të tërë. Për gjusmim, ndosha edhe më shumë. Por... Më shumë se ka ishë. Më keqë, s'ka. Aty në këtë fshat i dhuvë janë, s'ka asë një dele. Asë një. Dhe lërguar që të gjithë? Nëse dropulli të kanë ikur, vetëm plejt kanë metur aty, kanë metur gjatë 2-3 të rritë. Po do t'jetosh, moj vajzë, me se t'jetosh. Po duha dhe vojtë pide i kafet, pide një bire, të dalë se njërës të gjallë jemi. Po pension sa amërë një? 125. Ja, edhe 90 mërë gruaja. E kaloni muajnë me ato. Janë ajë punojmë, se s'na dele sapi. Se po të atil të sapi? Ishte ndrysha. Që ishte ajtës? Përgë gjakeqë.